PD mbledh kryesin për kandidaturat dhe ngritjen e Komisionit të Zgjedhjeve. Patozi akuzon Bashën për farsë elektorale. Selami kërkon shtyrje të procesit. Edi Rama parlemron Ilir Metën, president mbi palët dhe jo i njanshëm, gati dhe largimi nga administrata i personave të paaft dhe në konflikt interesi. 2 persona humbën jetën në një aksident në rrugën Lushnjë Fier, makina përplaset me trafik ndarse për shkak të humbjes kontrollit nga shpejtësia e madhe. Burgu i dytë për jetë për Admir Tafila, i kreun e grupit vrasjeve me pagesë. Prokuroria shpëton autorin e ekzekutimeve Kristipine, bashkëpunoi me drejtsinë. Niveli i ri dialogu Kosovë-Serbi, presidentët Thaçi dhe Vučić takohen në Bruksel, angazhohen për vazhdimin e bisedimeve dhe zbatimin e marrëveshjeve të arritura. Të nderuar zonja dhe zotrim i mbrëma, mirë se erdhët në edicionin qendror të lajmeve këtu në Vizion Plus. Partia Demokratike mbledh kryesin për të miratuar kandidaturat për kryetar si dhe për të ngritur komisionin që do të merret me organizimin e zgjedhjeve. Ne do të lidhemi tani me gazetaren tonë Olta Blaceri, e cila ndjek zhvillimet dhe do të na jap më shumë informacion. Olta, përshëndetje. Përshëndetje. Atëherë, Olta, priten debate në mbledhjen e sotme, kur dihet tashmë se brenda partisë ka një grup që kërkon shtyrjen e zgjedhjeve në funksion të një gare të ndershme. Po në fakt është një mbledhje e rëndësishme kjo sotme. Është mbledhja e parë e kryesisë Partisë Demokratike pas publikimit të listave të kandidatëve për deputet. Është mbledhja e parë e kryesisë Partisë Demokratike pas humbjes së thellë që PD-ja pësoi në zgjedhjet e 25 qershorit. Dhe pozicionet e palëve janë tashmë të qarta. Janë disa anëtarë të kryesisë Partisë Demokratike, por dhe figura të tjera të rëndësishme, të cilët e kanë bërë të qartë qëndrimin e tyre nëpërmjet deklaratave publike. Ata kërkojnë pikë së pari dorëheqjen e Lulzim Bashës nga posti kryetarit partisë, duke mos u mjaftuar me ngrirjen e tij dhe funksioneve të tija për të garantuar një garë të drejtë të barabartë. Ata kërkojnë që të anullohet procesi i nisur nga 2 nënkryetarët e partisë, që përcakton se dita e diel dhe data 2 korrik ishte fundi i për aplikimet për kandidatët për kryetar të PD-s dhe 22 korriku është dita e zgjedhjeve për kryetarin e Partisë Demokratike. Ky grup kërkon që kryesia të mblidhet dhe të përcaktojë procesin ku do të ecë Partia Demokratike për të përgatitur zgjedhjet për kryetarin. Ata gjykojnë se duhet kaluar një sër filtrash, duhet një rregullore e qartë dhe momenti më i përshtatshëm për të mbledhur, për zhvilluar garën për kryetarin e Partisë Demokratike do të ishte muaji nëntor, pasi të bëjë analiza, pasi të rregulloheshin një sër procedurash dhe pasi të rregullojë garën ndershme dhe e barabartë. Por ndërkaq ka shfaqur edhe një grup tjetër, i cili në fakt publikisht është përfaqësuar nga 2 nënkryetarët, Edi Paloka dhe Edmond Spao, njerëzit që mbështesin Lulzim Bashën. Ata kanë argumentuar se statuti është respektuar në çdo moment për nisjen e procedurave për zgjedhjen e kryetarit të Partisë Demokratike, duke argumentuar se 22 korriku është data e lishme dhe këtu do të ecë procesi. Këto 2 kampe, pra dhe këto 2 grupe pritet të përplasen sot në mbledhjen e kryesisë Partisë Demokratike, e cila duhet thënë që si pika për rendite ka vetëm miratimin e kandidatëve për kryetar të Partisë Demokratike, si dhe ngritjen e një komisioni që do të menaxhojë procesin zgjedhor në Partinë Demokratike. Deri më tani e kanë shpallur zyrtarisht kandidaturën Lulzim Basha, Eduard Selami, kryetari i Partisë Demokratike, dhe një figurë tjetër e rëndësishme është ish nënkryetari i Partisë Demokratike, zoti Astrid Patozi. Por zoti Patozi vetë e ka bërë të qartë se nuk do të bëhet pjesë e një gare që ai e quan farsë e të manipuluar. Me pak fjalë, zoti Patozi kërkon anullimin e procesit të deritanishëm dhe nisjen e një procesi të ri, gjë që deri në këtë moment që ne flasim nuk ka gjasa të ndodhë. Olta, nëse Astrid Patozi mbetet jashtë garës, cila do të jetë e ardhmja e tij në Partinë Demokratike? Po në fakt në këtë rast nuk flitet thjesht dhe vetëm për të ardhmen e zotit Astrid Patozi në Partinë Demokratike. Flitet për të ardhmen e paktën rreth 100 personave që kanë firmosur deklaratat e përbashkëta së bashku me zotin Astrid Patozi, duke kërkuar anullimin e procesit të nisur për zgjedhjet për kryetarin e Partisë Demokratike dhe rifillimin e një procesi dhe një garë të ndershme përfshirë këtu edhe datën e të shtyrjen e zgjedhjeve. Ajo që ka bërë të qartë zoti Patozi, por në fakt edhe figura të tjera të rëndësishme të Partisë Demokratike, është se demokratëve ju takon që të reagojnë kundër kësaj gare të manipuluar që po përgatitet nga Lulzim Basha. Detajet e këtij reagimi mbeten ende të paqarta, besoj do të përcaktohen qoftë edhe mas kësaj mbledhje kryesie, por ata tashmë kanë bërë qartë që demokratët duhet të reagojnë.
Megjithatë unë do t'ju ftoja të ndiqnim një material me ato që ka deklaruar sot Astrid Patozi, Lulzim Basha dhe Eduard Selami, 3 kandidatët për postin e kryetarit Partisë Demokratike. Sekretari i përgjithshëm i Partisë Demokratike Arben Ristani përgjatë 2 ditëve të fundit mori përsipër rolin e negociatorit mes Lulzim Bashës dhe Astrid Patozit për rregullat e garës në Partinë Demokratike. Por këto negociata duket se dështuan pasi në mesditë Astrid Patozi akuzoi Bashën se zgjodhi farsën dhe jo garën reale. Në një postim në rrjetet sociale, Patozi deklaroi se Lulzim Basha mori të gjitha përgjegjësitë për prishjen e një gare të drejtë, duke refuzuar pothuajse të gjitha kërkesat për zhvillimin e një procesi të paanshëm, duke lënë të kuptohet se nuk do të jetë pjesë e kësaj gare të manipuluar. Lulzim Basha ka marrë përsipër nisjen dhe përfundimin e një farse të shëmtuar elektorale, që thellon akoma më shumë për çarin dhe krizën e thellë të PD-s. Pas kësaj, demokratëve u lindë drejta çdo lloj forme reagimi për të mos lejuar rrëmbimin pagar të mandatit të kryetarit të Partisë Demokratike. Lulzim Basha, personi që e çoi atë në humbjen më të rëndë të historisë së saj, e po e çon me bindje drejt shkatërimit përfundimtar. Nga ana tjetër, vetë Lulzim Basha ka dalë sot nga zyra e tij për të takuar me mbështetës së PD-s në ambientet e lokalit që ndodhet në oborin e Partisë Demokratike, duke shmangur çdo koment për akuzat që kanë ardhur nga kundërshtarët e tij. Nuk kam asnjë koment, të takova demokrat, do vazhdoj të takoj kur të filloj fushata, do t'ju njoftoj. Faleminderit. Por situata në Partinë Demokratike nuk duket e qetë pasi edhe kandidati tjetër, Eduard Selami, kërkon shtyrjen e datës së zgjedhjeve për t'u dhënë kohë kandidatëve të bëjnë fushat. Kërkesa këto që ja ka paraqitur edhe Bashës gjatë një takimi që ka zhvilluar në PD. I sugjerova që data e 22 është datë e cila u mendoj që nuk më jep kohë të mjaftueshme për të bërë një fushatë. Dhe unë propozoj si kompromis që të jetë java e parë e shtatorit, me arsyen që ne na duhet që në grupin parlamentar të kemi leadershipin e ri. Po data 22 mendoj. Zoti Basha më tha që kjo është kompetencë është jashtë duarve të tij dhe është e komisionit organizativ që është. Unë mendoj që një shtyrje e tillë do të jepte mundësi më shumë për ne që të shprehej. Njëkohësisht, dorëheqje unë e kam thënë mendimin tim. Nëse do të isha në vendin e zotit Basha, unë do të kisha dhënë dorëheqje për të krijuar një garë më të drejtë. Nëse rregullat për zgjedhjet në Partinë Demokratike nuk do ndryshojnë, duke se Lulzim Basha do të ketë përballë vetëm Eduard Selami në datën 22 korrik. Mirë, pam kronikën me deklaratat e kandidatëve për garën në Partinë Demokratike. Olta, të falenderoj për 3 javë më të fundit. Falenderoj dhe unë, Andi. Ecë më tej, kryeministri Rama i bëri të qartë sot Ilir Metës se duhet të jetë një president bipalet dhe jo i njanshëm. Në takimin me kandidatët për deputet dhe drejtues Partisë Socialiste në Rrethe, Rama paralajmëroi edhe një pastrim më rrënjësor të administratës nga të paaftët dhe personat që kanë konflikte interesi. Ilir Metaj, pro, dhe Ilir Metaj, pro. Ilir Metës ishte aleatit strategjik që e zgjodhi presidenti e Republikës. Edi Rama i lëshoi ultimatumin që pas 24 korrikut të jetë mbi palet dhe jo të punoj kundër tyre. Edhe pse e falenderoi për bashkëpunimin në 4 vite bashkësheverisje, kryeministri i bëri përgjegjës se hodhi në ajër projektin e së Majtës së Bashkuar. Dua të falenderoj ish bashkëkryetarin e koalicionit, Ilir Metën. Natyrisht jo për gjërat që i çoi edhe një herë për dreq, me arsyen kronike të mos arsyes tij, duke hedhur përsëri në erë projektin strategjik të së Majtës së Bashkuar, dua t'i lutem sot publikisht të reflektoj një orë e parë dhe të kthjellohet një herë mirë si presidenti që i mori votat tona për të qenë konsensual, jo konfliktual, për të qëndruar mbi palët dhe jo për të qenë palë kundër palëve të tjera. Dhe të përqendrohet sa nuk është vonë tek riparimet e dëmeve të papara në këto 27 vjet që i bëri figurës së kreut të ri të shtetit gjatë 40 ditëve të fundit. Leseia përpara Shqipërisë është një vrim në ujë. Fitoria e zgjedhjeve që i dhanë Partisë Socialiste 74 mandate deputetesh për kreun e qeverisë përkthehet në përgjegjësi maksimale. Në takimin me gjithë kandidatët për deputet dhe kryetarët socialistë të bashkive, Rama paralajmëroi nisjen e fushatës për pastrimin e administratës shtetërore nga ata që i përkufizoi kancer. Ndërhyrje tha se do të bëhet edhe në ligjin për konfliktin e interesit. Është po ashtu ky momenti për të përgatitur në bazë qarkut e bashkie thirrjen tonë publike për shprehjen e interesit profesionistëve me diplomat besueshme, eksperiencë pune dhe integritet moral që dëshirojnë të kontribuojnë në shërimin e administratës shtetërore
nga kanceri i sistemit të tepsisë pushtetit. Kjo do të thotë se epopeja e shëmtuar e familjarëve dhe kushërinjve e kryqëve pushtues në institucionet e shtetit duhet të mbyllet. Rama paralajmëroi një turnë në të gjithë vendin, gjatë të cilit do dëgjojë qytetarët për gjithçka duhet bërë në 4 vite të ardhshme. Struktura dhe përbërja e qeverisë së re do të shpallen vetëm pas procesit të reflektimit, ku po hym sot dhe deri në fund gushtit, kur do të mblidhet asambleja jonë kombëtare. Prandaj ju kërkoj të gjithëve të fokusohemi te ky proces shumë i rëndësishëm përgatitor për mandatin e ri dhe të nisim menjëherë në çdo qark dhe çdo zonë administrative zgjedhore një tur dëgjimor me partinë dhe me komunitetet zonë për zonë. Kryeministri ripohoi se do të bashkëpunojë me opozitën për reforma të rëndësishme, por nënvizoi se nuk do të lejohet që seancat plenare të jenë shembull i mërturpërues i sharjeve dhe përbaltjes. Rama urdhëroi ngritjen e grupeve të punës, të cilët do të punojnë për hartimin e dokumenteve që do t'i paraqiten Asamblesë Kombëtare të Partisë Socialiste, e cila do mblidhet në fundin e muajit gusht. 2 persona kanë humbur jetën në një aksident që ndodhi në rrugën Lushnjë e Fier. Përplasja me trafik ndarësen rezultoi fatale për drejtuesin e makinës dhe pasagjerin. Shkak dyshohet të jetë bërë shpejtësia e madhe dhe humbja e kontrollit të mjetit. Një aksident tragjik ka shkaktuar 2 viktima mëngjesin e kësaj hëne në aksin Lushnjë e Fier. Ka qenë ora 5:40 minuta kur mjeti i tij Preno, që drejtoi nga 31 vjeçari Fation Nuhu, u përplas me trafik ndarësen. Përpasoj shoferi Nuhu ka ndruar jetë në vendngjarje, ndërsa pasagjeri Piroziko, 54 vjeç, u dërguar në spital në gjendje të rëndë dhe nuk mundi të mbjetoj plagëve. Është dashur ndërhyrja e zjarfikësve me mjete prerëse për të nxjerrë të aksidentuarin nga mjeti. Sipas policisë, shkak dyshohet ketë qenë shpejtësia e madhe dhe përgjumja e drejtuesit të mjetit, por në këtë aks rrugor nuk është vetëm shpejtësia shkak e aksidenteve. Në burim tjetër, aksidenti mund të jetë edhe kjo grua e cila po kalon, edhe pse mbi kalimin nuk ndodhet shumë larg. Një tjetër burgim për jetë kërkon prokuroria për Admir Tafilaj, një akuzuar si kreu i një grupi që kryente vrasje me pagesë. Një ditë dënim u kërkua edhe për autorin e krimeve Kristipine, por ai shpëton për shkak se gjatë hetimeve mori statusin e të penduarit të drejtësisë. Prokuroria për krime të rënda kërkon 2 burgime të përjetshme dhe 131 vjet burgim për 10 pandeur të akuzuar se kryenin vrasje me pagesë. Ky grup, sipas akuzës, udhëhiqej nga Admir Tafilaj, i cili drejtonte anëtarët e tjerë nga burgu, ku po vuan dënimin përjetë për krimet e kryera më herët. Prokurori i çështjes Ervin Kondili tha gjatë konkluzioneve përfundimtare se hetimi ka nisur në shkurt të vitit 2015. Përveç Tafilajt, burgimi i përjetshëm u kërkua edhe për ekzekutorin Kristipine. Ky i fundit kishte fituar statusin e të penduarit të drejtësisë, duke ju konvertuar dënimin në vetëm 10 vite heqëlirie. Prokuroria kërkon që të dënohen me nga 35 vite burg 2 pandeurit e tjerë, Elson Merdani dhe Dritan Peksani. Ata akuzojnë gjithashtu për vrasje me paramendim pasi së bashku me Kristipinen, të urdhëruar nga Admir Tafilaj, ekzekutua në banesën e tij në Shkodër Brahim Mani. Emri vrasit me pagesë Kristipine lidhet edhe me Alfred Qefalin dhe Klajdi Shtërmadhin. Akuza kërkoi 27 vite dhe 21 vite për këta 2 të prangosur, të cilët i vendosën tritol pronarit të një lokali pranë qytetit Studenti në Tiranë. Për Aleksandr Gora nuk kërkuan 5 vite burg, Fatos Koka, Albano Beqi me nga 3 vite burg, ndërsa Dimitër Zoto 2 vite. Këta persona sipas prokurorisë ishin prapavija e grupit kriminal që gjente armë dhe streonte anëtarët e bandës së udhëhequr nga Admir Tafilaj. 5 anëtarë të gjykatës së lartë janë kallëzuar në prokurori nga banorët të Bushatit. Këta të fundit pretendojnë se gjyqtarët kanë dhënë 2 vendime të ndryshme për padi që kanë pasur objekte njëjtë. Banorët e Bushatit në Shkodër kallëzuan penalisht në prokurorinë e përgjithshme 5 anëtarët e gjykatës së lartë për shpërdorim detyre. Të përvajsuar nga Simon dhe Ndoc Molla, ata kërkojnë që gjyqtarët Aleksandr Muskaj, Ardian Nuni, Guxim Zenelaj, Mirela Fana dhe gjyqtarja e shkarkuar, pasi u dënuar për korrupsion Majlinda Andrea, të hetohen pasi kanë shkelur ligjin duke dhënë 2 vendime të ndryshme për padi me të njëjtin objekt. Konflikti lidhet me ndotjen e ajrit dhe ambientit që u shkaktojnë stallat e derave në zonën e Bushatit, të cilat janë ndërtuar 300 metra larg qendrave të banuara. Distanca e lejuar në kohën e Enver Hoxhës është jo më afër se 700 metra dhe 300 metra varrezat publike. Ndërsa sot me ligjin e Konventin Europian të Arësit do të jenë jo më afër se 1 kilometër gjysmë deri në 3 kilometra komplekset industriale, siç është në fjalë. Është të shkelur ligji
është jetësuar toka Bukës pa vendim Këshillit të Ministrave. Me VKM të Këshillit të Ministrave transferohet kategoria parë, dytë dhe tretë. Këto kanë shkel çdo lloj rregulli. Ndërkohë e kontraktuar nga Vizion Plus, zyra për shtypje gjykatës së lartë thekson se çështja po hetohet nga një komision i brendshëm, duke mos dhënë më shumë hollësira për padinë ndaj pesantarëve të saj. Temperaturat e larta shtojnë helmimet nga ushqimet, 10 raste paraqiten çdo ditë në spital, mjekët këshillojnë shmangni produktet e fast foodve. Shtojnë rastet e helmimeve nga ushqimet, 10 raste paraqiten çdo ditë në spital për të kërkuar ndihmën mjekësore. Mjekët apelojnë që të shmanget konsumimi i produkteve të fast foodeve. Temperaturat e larta shtojnë rastet e helmimeve nga ushqimet dhe problemet me dehidrimin. 90 pacientë kërkojnë çdo ditë ndihmën e mjekëve në spitalin infektiv në QSUT. Mjekët infeksionistë tregojnë se pjesën më të madhe të urgjencave e zën helmimet nga ushqimet dhe ato nga dehidrimi për shkak të qëndrimit të gjatë në diell. Ne kemi një shtim të fluksit mesatarisht 80-90 raste në ditë, por një rreth 50% e tyre mund të jenë me shenja të toksinfeksioneve sepse kemi pasur dhe patologji të tjera të urgjencës që i trajtojmë aty. Por kulmi i urgjencave ende nuk është shënuar. Korriku dhe gushti janë muajt më problematik kur pritet edhe fluksi më i madh i pacientëve. Mjekët këshillojnë konsum të ushqimeve të freskëta dhe shmangjen e fast foodeve. Të ishin shumë të vëmendshëm në ushqimet që konsumojnë, të mos i lënë ushqimet për një kohë të gjatë dhe më pas të konsumojnë, të ruajnë ato në kushte të temperaturave frigoriferike apo të mos konsumojnë shumë fast food apo ushqime të cilat nuk kanë një prejardhje të dyshim dhe nuk janë të sigurt. Nga ana tjetër të marrin likide nga goja sa të jetë e mundur në mënyrë që të evitojnë dehidrimet nëse ndodhin situata të diareve apo të vjellave. Në muajt korrik gusht, kur temperaturat i kalojnë 40 gradë, numri i urgjencave nga helmimet e ushqimeve arrin në 150 pacientë në ditë. Edhe në Shkodër ka nisur aksioni Task Forces kundër abuzuesve të ujit, gjatë kësaj të hëne janë ndërprerë 100 lidhje të palishme, ndërsa janë vendosur 10 gjoba. Stina e verës dhe temperaturat që shkojnë deri në 40 gradë rrit ndjeshëm konsumin e ujit të pishëm. Por ndërkohë zonat e caktuara përballen me mungesë të furnizimit si pasojë e shpërdorimit masiv të ujit. Përballë kësaj situate, ndërmarrja e ujësjellës kanalizime Shkodër ka nisur një aksion të gjerë në gjithë territorin që administron. Gjatë kontrolleve të Task Forces janë konstatuar 100 lidhje të palishme që përdoreshin për larjen e rrugëve apo trotuarve. Është aksion që ka filluar me disa gjoba, me sekuestrime të qesmeve ku është mundësia me sekuestru vetë tubacionet që përdoren në mënyrë të palishme. Do jetë rasti i parë do jetë gjoba, rasti i dytë do kalojnë njekje penale. Kena marrë rreth 20 masa administrative që do të thotë janë gjobit subjektet, qoftë ente private, qoftë biznese. Ndërmarrja e ujësjellës kanalizime u bën thirrje qytetarëve që të paguajnë faturat e ujit. Paguajnë faturat e ujit dhe mos ta shpërdorin këtë periudhë pikut, se dikush vun për pikën e ujit pishëm, dikush e shpërdoron të ila trotuare, ambiente të rrugës e tjerë. Aksioni Task Force për ujin e pishëm Vizion edhe në Tiranë, këtë të hënë janë ndërprerë 169 lidhje të palishme, si dhe janë vendosur 41 gjoba. Fierza është në nivelin më të ulët 5 viteve të fundit, duke zbritur në kuotën e 272 metrave. Kjo situatë është shkaktuar pasi administratori teknik Haki Mustafa, që drejtoi OSHE-n në pak muaj, nuk importoi energji në periudhën e fillimit të thatësirës. Vendi po përballet me një thatësirë të pazakont këtë sezon veror. Ky fakt është shoqëruar me ndërprerjet e energjisë elektrike, ndërsa niveli i fiersës është më i ulti në 5 vitet e fundit, aktualisht 272 metra. Por drejtimi i kompanisë OSHE nga administratori teknik Haki Mustafa ndërpreu importin e energjisë gjatë muajit qershor, për shkak edhe të vendimit për të mos kryer tendera gjatë periudhës së fushatës. Ky fakt bëri që nevoja të plotësohen me prodhim vendas duke ulur ndjeshëm niveli në fiersë. Por vetë ish administratori Haki Mustafa thotë se vonesa erdhi deri në sqarimin e urdhrit për të mos kryer tendera, nga ku blerja e energjisë bënte përjashtim. Në këto kushte OSHE nisi të kryejë import të energjisë me qëllim sigurimin e sasisë për qytetarët, import i cili po bëhet në kushte emergjente dhe përjedhoi dhe çmimet janë të pafavorshme. Por duket se blerja e 17 milionë eurove energji është e pamjaftueshme, ndaj OSHE ka hapur një tender shtesë
për të siguruar sasinë e nevojshme duke çuar në total fondin e afro 25 milion euro. Këto para po sigurohen nga të ardhurat e kompanisë së shpërndarjes, ndërkohë që vetë Banka Botërore ka vënë në dispozicion 22.4 milion euro për keshin, me qëllim për t'i përdorur në kushte thatësire. Por kjo kredi e bankës ka mbetur pengi vendimarrjes ende të pamundur nga qeveria, pasi burimet thonë se ministra teknik nuk firmosin vendimet e qeverisë. Nëse Këshilli i Ministrave do të funksiononte në normalitet, atëherë paratë e bankës do të përdoreshin nga kesh për blerje energjie, pa cënuar investimet në kompaninë OSHE. Nis ndërtimi i rrugëve të brendshme të parkut Liçenit, kryebashkiaku i Tiranës garantoi se gjithçka do të përfundojë brenda verës. Erion Velia i tha se do të vijojë puna edhe për projektin e pyllit orbital me mbjelljen e 50.000 pemëve të reja. Bashkia e Tiranës ka nisur punën për ndërtimin e rrugëve të brendshme të parkut të Liçenit artificial. Teksa inspektoi punimet, Erion Velia i theksoi se bashkia do të jetë në terren gjatë gjithë verës për të siguruar që në shtator parku të jetë gati për qytetarët. Është mëkat që ne kemi gjithë hapësirë që në pjesën më të madhe është komplet e papërdorshme. I gjithë investimi në rrugët e reja të brendshme dhe lidhse me pjesët më interesante të parkut do të zgjasë vetëm 2 muaj, do të thotë që në fund verës i gjithë parku do të jetë i vizitueshëm. Rrugët janë amortizuar prej vitesh nuk ka pasur një shërbim i cili besoj që në Korrik do të lidhi të gjitha pjesët e parkut. Siç po punojmë këtu, po punojmë në çdo cep të Tiranës nga kinostudion kombinat. Velia i tha se shumë shpejt do të rinis puna për mbjelljen e 50.000 pemëve të reja në të gjitha parqet, për t'i dhënë jetë projektit të pyllit orbital. Nga shtatori e tetorit do të fillojmë stinën e mbjelljes, ku sërish këtë vit kemi planifikuar të mbjellim 50.000 pemë të reja vetëm në hapësirën e parqeve dhe të fillojmë gjurmët e para të pyllit orbital në bashkëpunim me qeverinë shqiptare për të siguruar që një nga projektet madhore të planit tonë urbanistik merr jetë. Investimi parashikon rikonstruksionin e rrugëve ekzistuese dhe riparimin e trotuarit të digës së Liçenit. Partia Demokratike akuzon bashkinë se prishi lulishten pranë ish parkut autobuseve për ta zvendësuar me beton, por nënkryetari i bashkisë Mazniku thotë se leja e ndërtimit është dhënë në përputhje me ligjin. Partia Demokratike akuzon kryetarin e bashkisë se po betonizon kryeqytetin. Kreu i grupit të këshilltarëve të PD-s në Këshillin Bashkiak, Leonard Dolli, deklaroi se edhe një hapësirë tjetër që përdorej si lulishte nga banorët do të mbushet me ndërtime. Oligarkia tashmë edhe me forcuar se asnjëherë më parë me vjedhjen e votave, do të shfaqet rrezikshëm dhe në pjesë të tjera të kryeqytetit për të realizuar këtë plan famkeq për betonizimin absolut të kryeqytetit të Shqipërisë. Është një denoncim i përhershëm dhe do të vijojë të kundërshtohet me forcë nga Partia Demokratike, e cila do të ndjekë si gjithmonë të gjitha hapat ligjor, duke filluar që nga pjesa e drejtësisë, por edhe referendumeve vendore kundër e tha zoti Maltezi, për të shpëtuar edhe atë pak gjelbrim që ka mbetur në kryeqytet. Me njëherë pas kësaj akuze ka ardhur edhe përgjigja e Bashkisë së Tiranës, nënkryetari Arbër Mazniku thekson në rrjetin social Facebook se nëse një subjekt aplikon për leje ndërtimi dhe kërkesa është në përputhje me planin, bashkia është e detyruar ta miratojë lejen brenda 60 ditëve. Në të kundërt, Vizion Mazniku, leja miratohet në heshtje. Nënkryetari i bashkisë thotë se kjo nuk është arsyeja e vetme për cilën është marrë ky vendim. Sipas tij, kompania ndërtuese ka premtuar një hapësirë të madhe gjelbërimi, një ndërtesë të re për policinë bashkiake, si dhe taksat. Me këto të ardhura do të ndërtohen shkolla dhe kopshte, përfundon Mazniku. Policia e Vlorës ka sekuestruar këtë të hënë 43 kg lëndë narkotike kanabisative, ndërsa ka arrestuar 2 persona. Në prangarang Kristo Gjoka, 52 vjeç dhe Spiro Gjoka, 29 vjeç. Hashashi u gjet në banesën e Spiro Gjokës në Himar. Gjatë kontrollit të ushtruar në shtëpinë e tij, uniformat blu zbuluan lëndë narkotike, të cilën Gjoka e kishte vendosur në 3 fuqi plastike. Hashim Thaçi dhe Aleksandr Vučić angazhohen në Bruksel për një nivel të ri dialogu mes Prishtinës dhe Beogradit. Pas takimit me ndërmjetësimin e shefes e diplomacisë europiane Mogherini, 2 presidentët theksuan se do të punojnë për zbatimin e marrëveshjeve që janë arritur deri tani. Serbia dhe Kosova vendosën në Bruksel hapjen e një epoke të re të bisedimeve dhe zbatimin pavonesë të marrëveshjeve të arritura deri më tani mes 2 vendeve. Shefja e politikës së jashtme të Bashkimit Evropian Mogherini ndërmjetësoi takimin mes presidentit të Kosovës Hashim Thaçi dhe atit të Serbisë Aleksandr Vučić me qëllim vazhdimin e dialogut.
Në një deklarat për mediat pas takimit, Mogherini u shpreh se dy presidentët u pajtuan të punojnë për normalizimin e marrëdhënieve. Ajo konfirmoi përkushtimin e Bashkimit Evropian për ardhmërinë evropiane të rajonit të Ballkanit Perëndimor. Pas takimit, presidenti i Kosovës Hashim Thaçi tha se periudha e re bisedimeve do ta çojë vendin drejt pajtimit mes dy vendeve. Ndërsa presidenti i Serbisë Aleksandar Vučić u shpreh se bisedimet ishin të frytshme. Ai nënvizoi se do të vazhdojë të jetë i angazhuar për të çuar përpara dialogun. Kjo fazë e re e dialogut për normalizimin e marrëdhënieve dhe pajtimin mes popujve tanë do të jetë në të mirë të dy vendeve, në të mirë të popujve tanë, do të mbyll kapitullin e ertës së kaluar dhe do të hapë një perspektivë të sigurt për të ardhmen evropiane të vendeve tona dhe rajonit. Unë shpresoj dhe besoj se normalizimin dhe pajtimin mes shqiptarëve dhe serbëve është i mundur dhe do të arrihet. Nuk ka dyshim që bisedimet do të vazhdojnë në Bruksel, por jo vetëm për tema të caktuara, por do të bisedojmë për çështje thelbësore se si shohim marrëdhëniet tona për 1, 2 apo 5 vjet. Kjo do të thotë se duhet të bisedojmë më seriozisht dhe më guximshëm, ne brenda opinionit serb dhe ata brenda opinionit shqiptar. Bisedimet mes Kosovës dhe Serbisë me ndërmjetësimin e Bashkimit Evropian ishin pezulluar për një kohë të gjatë, për shkak të zgjedhjeve presidenciale serbe që u mbajtën më 2 prill, por edhe për shkak të zgjedhjeve parlamentare në Kosovë. Ish komandanti UÇK-s Sami Lushtaku është liruar. Gjykata Supreme vendosi lirimin e tij nga të gjitha akuzat për krime lufte. Ai është dënuar me 12 vjet nga gjykata themelore në Verit Mitrovicës dhe me 7 vite burg nga ajo e apelit, por gjykata Supreme i rrëzoi akuzat. Ish komandanti është mbajtur në burgun e sigurisë së lartë në Gërdovc. Djali i tij, Mërgim Lushtaku, ka thënë se drejtësia e vonuar është pa drejtësi dhe se vendimi i sotëm ka treguar se lufta e UÇK-s është e pastër dhe e tillë do të mbetet historikisht. PD mbledh kryesin për kandidaturat dhe ngritjen e Komisionit të Zgjedhjeve. Patosi akuzon Bashën për farsë elektorale, Selami kërkon shtyrie të procesit. Edi Rama paralajmëron Ilir Metën, president mbi palët dhe jo i njanshëm, gati dhe largimi nga administrata e personave të paaftë dhe në konflikt interesi. 2 persona humbin jetën në një aksident në rrugën Lushnjë-Fier, makina përplaset me trafik ndartse për shkak të humbjes kontrollit nga shpejtësia e madhe. Burgu i dytë për jetë për Admir Tafilen, kreun e grupit vrasjeve me pagesë. Prokuroria shpëton autorin e ekzekutimeve Kristi Pine, bashkëpunoi me drejtësinë. Niveli i ri dialogu Kosovë-Serbi, presidentët Thaçi dhe Vučić takohen në Bruksel, angazhohen për vazhdimin e bisedimeve dhe zbatimin e marrëveshjeve të arritura. Shikues nderuar, ishte gjithçka për këtë edicion informativ. Për më shumë informacione në çdo kohë mund të klikoni në adresën tonë të internetit vizion+.tv, si dhe në rrjetin social Facebook. Bashkë kemi përfunduar tu, mirupafshim.